E këshyrim, e para çështje, që po më pengon shumë, është indiferenca e publikut. Sepse për kur e bënin parti tjera, AK-ja, Nisma, PDK-ja, LDK-ja, dëshin sytë mi a qitë kejtë. Sëd, ka një heshtje për këto. Pra, a jenë ata, a jenë tash, a jenë njëjtët njërës. Qëfar projekcioni pas ka? Tjetër tash, Albini për bëjka. Pra, në emën të qkapjes, pe kapjë. Kjo është të ndodhë. E dyta është mungesa kuadrëve. Vëtë vendosa s'ko gjënë me u dhe qeveri, e po ko gjënë mi quë inxinjera e senë në kekë. Po dhe ata që i qojnë, jënë sigurisht jënë nivellet qëfar i kanë bidizrat. Qëfar e pja shohim performancën, qëfar e a kina po në komunë Prishtinës. Dhe me tonë, edhe aty ka pikpytje. Privatizimi është gjithë. Nuk bënë të vezë të orta, të ekonomisë, të sëllës, mi alonë të levarë politikanit dorë, mi prish, mi thy,